Mirë se vini në Task Force të nderuar. Teleshikues, 22 mars, dita e sotme, natyrisht një pjesë e mirë e shqiptarëve janë në fest, gëzuar edhe Sultan Vruzi nga programi ynë nga Suri Televizion, por natyrisht 22 marsi është një ditë e rëndësishme edhe në historinë e demokracisë shqiptare. 30 vite më parë do të listohej, do të hynte në histori edhe fitoria e madhe, epike e Partisë Demokratike, duke shënuar në këtë mënyrë edhe nisjen zyrtare të pluralizmit në Shqipëri, ku një forcë politike e dal nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme do të drejtonte Shqipërinë. Megjithatë 30 vite më pas, bilanci për të bërë mund të ketë shumë brenda tij, por fakti është evident. Sot opozita shqiptare, Partia Demokratike më konkretisht, është në ditën e saj më të keqe në këtë histori. Pse është e rëndësishme të vijojmë të flasim për opozitën dhe sidomos pas aktit të dieshëm të Lulzim Bashës, sepse sot më shumë se kurrë Shqipëria ka nevojë për një opozitë fort. Do të bëjmë një analizë sot, ndërkohë që rreth orës 18 un jam njoftuar që duhet të mblidhet edhe grupi rithemëluesi i Partisë Demokratike për të diskutuar hapat e mëtejshëm. Fillimisht prezantoj të ftuarit Sokol Shameti, gazetar, kontributori i Task Force-s, Arman Mao, gjithashtu gazetar, Genc Burimi, gazetar i Radio France-s, dhe kam Brisida Shehaj në këtë lidhje Skype, në kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim për Tiranën. Bris. Gëzuar me Tonila, gëzuar. Gëzuar Shehaj, patjetër, patjetër, siç se kemi dhe dhe të gjelbërtën në ngjyrën e sërtare të programit. Dakord, po e nis kështu në fakt. T'ju kthej njerëz vetëm pak vëmendjen tek ajo që ndodhte 30 vite më parë. 22 mars 1992, PD festonte kështu. Fushata elektorale mori fund. Në kushtet e një kulture demokratike dhe tolerance, partitë politike propaganduan programet e tyre elektorale. Pas nesër me 22 mars, me votën e tij, populli do t'jap verdiktin e fundit. Vullneti i tij shprehet në këtë ditë. Të gjitha forcat politike duhet t'i nënshtrojnë këtij vullneti. Në orën 16 vjen në shesh kryetari i Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berisha. A i kthehet mbas një odiseje të gjatë në për Shqipëri, një odiseje lodhshme që merë fund në këtë shesh. Ju bëj thirje, tha duke përfunduar ai, që 22 marsin të aprisni me gëzime me besim në fitoren e demokracisë. Partia Demokratike është dhe do tjetë me ju. Zonja dhe zotri, jam shumë i gëzuar që të paraqes sot këtu para jush rezultatet e zgjedhjeve të djeshme dhe të theksoj se dje, ju, miqtë të demokracisë në Shqipëri, mbarë populli shqiptar, opinioni demokratik, institucionet demokratike dhe qeverit demokratike të vendeve të ndryshme që mbështeten Shqipërinë dhe forcat demokratike në këtë periudhë tranzicioni, përjetuan me gëzim të madh fitoren e thellë të Partisë Demokratike dhe të mbarë kombit shqiptar. Ndërkohë që sot, në 22 mars, njeriu i cili është vendosur në krye të Partisë Demokratike, ende pas zgjedhje, pas dorëheqjes, së zotit Lulzim Basha, Keleda Libeaj, deklaron të këtë gjë. Dyshi. Deklarata e djeshme ishte e diskutuar dhe do të vazhdoj diskutohet se cili prej tyre, absolutisht, jo, ajo që parë unë ledzoj dhe besohemi për këtë, sepse unë nuk kam për askënd të them diçka e cila nuk u përket atyre, është e diskutuar prej kohësh, do të diskutohet përsëri. Sokol, 30 vite përmidis, gjendja e sotme e PD-s, eksaktësisht kjo, dhe vjen 22 mars si për ironi të fatit, një ditë pasi Lulzim Basha dha dorëheqjen. E mendon si hapin që mund të rikthej lavdin e dikush me Partisë Demokratike, apo është akoma shpejt për të folur, dhe ai quan dorëheqja të Lulzim Bashës? Shkuar, nuk shikoj në një paralelizëm imediat midis 22 marsit para 30 viteve me atë të djeshme, po themi. Jo, nuk është si ka koha. Koha në mes, unë e kam thënë dhe herë tjetër, partitë politike në Shqipëri, përfshi Partinë Demokratike, sidomos Partinë Demokratike, erdhën dhe dolën skenë me premtimin për cilë pluralizmin, që është ndryshimi i sistemit politik, dhe kapitalizmin, ndryshimi i sistemit ekonomik. Të dy aktorë në i farë mënyre janë arritur në Shqipëri. Në Shqipëria e ka ndryshuar sistemin politik, nuk është një vënd monist, plotësisht monist, po themi, pasi se ka tentativa për ta për një kriptomonizëm, për një kriptomonizëm,
dhe Shqipëria nuk është një vend me ekonomi planifikuar shtetërore, sigurisht. Pavarësisht se me çmime të fiksuara nga borde, gjithsesi. Jo, pavarësisht se ka rendur drejt monopolizimit, që është ajo që ndodh kur ja lë gjithçka ku nuk qeveriset. Ja lë tregu vetvetiu prodhon dikë që është më fuqishëm se të tjerët, i gllabëron gjithë tjerët dhe kthehesh në stalinizëm të tregut. Ka vetëm tregun ka dhe shtetin, ë? Sigurisht. Pra, nuk jemi më në diktaturën e proletariatit, sepse është jemi në një farë diktaturë të pasunariatit, e cila është instaluar në Shqipëri. Pas 30 vjetësh, misioni është sërish për ta ndryshuar këtë gjendje, e cila është e papranueshme, është e pakëndshme, është Shqipëria në sa i të kësaj situate politike dhe ekonomike, është vendi më i varfër në Europë, është vendi më i korruptuar në Europë, është vendi me më pak demokraci në Europë, ose ndër vendet me demokraci. Statistikën e dijshme që ishim dhe vendi më pak i lumtur në Europë. Ato janë, rrjedhoi. Ndër nëntë vendet më të korruptuara të botës, sigurisht, detyra e opozitës, nuk e di nëse është detyra e Partisë Demokratike, po detyra e çdo force politike që jep vetes misionin e të bërit opozit, është ndryshoj këtë situatë politike dhe ekonomike. Partia Demokratike për momentin është duke marr me veten, me çlirimin e saj edhe me, të themi, me mbritjen e saj, me legalizimin e saj si një opozit. Pastaj fillon detyra e saj. Unë ende nuk kam parë të artikuluar cili është misioni. Nëse e ka lexuar me vërtet Partia Demokratike këtë situatë të politikës edhe të ekonomisë së vendit. Kur thuaj Partia Demokratike referohej së saj që mbeti nga Partisë Demokratike pavarësisht Partisë së vogël demokratike dhe Partisë së madhe demokratike. E cila e madhe demokratike nuk lejohet akoma të hybrë dhe Partia Demokratike në qerafjale. Në një simbolik në një emër të madh, qofse e klasifikojmë si opozit në Shqipëri, madhem për simbolizëm po e quajmë Partia Demokratike, po. Në fakt, mandi se po diskutonim dhe pak më parë rezoluta që është dje që nuk është miratuar dhe Enkelit Alibea e bëri të qartë që janë bërë diskutime, po ende nuk është miratuar në pikën 2 të saj, thoshte në mënyrë eksplicite që vijohet përpara me bashkimin vetëm nëse plotësohet kushti i largimit të doktor Berishës. Në fakt, dje lajmi doli që një rezolutë e tillë është miratuar, u mor fakti kryer dhe emisionet e mbrëmjes e kanë trajtuar si tillë. E vërtetë është që ende nuk është. Jo, rezoluta thuaj se nuk është diskutuar fare atje. Kush e ka paraqitur? E ka paraqitur Enkelit Alibea. Po. Dhe ka qenë si një justifikim gjatë mjetës se ka përdorë një tip termi, dhe më thënë që t'ja bëjmë qefin gjithve, sepse në mbledhje kanë qenë edhe kryetarët e degve. Unë kam folur me disa nga deputetët pranishëm, dhe për shumë fjala vjen, shumë për tyre kanë qenë dhe kundër pikës 2, ka qenë Durata Çupi. Po. Ka qenë kundër pikës 2. Dhe po ta shohësh rezoluta nuk ka firma. Okay. Nuk ka firma, ishte thjesht një shkresë aty dhe sot ai tha domethënë që do ta diskutojmë. Pra do të çka do thotë se dje nuk është paraqitur eksaktësisht dje, si e mendon ti që e njeh si mirë i zhvillimeve? Dëgjoj, brenda, afër, jashtë ose ku? Unë mendoj domethënë që Lulzim Basha tentoi të krijonte një lloj situatë ose një lloj truku. Domethënë duke u vënë pozitat barabarta me Sali Berishën, pra hika unë, duhet hikësh dhe ti. Okej, okay, pra, dje ka përdorur çlirim gjata një shprehje Lali Tarin jashtë, e cila u rimor më pas edhe nga të gjithë, po ishte komenti më i parë që erdhi. Jo, praktikisht ishte tamam lënia e Litarit jashtë, sepse mua jo e Luzim Bashës nuk më duka si dorëheqje. Nuk është dorëheqje. Pra, domethënë ai nuk bën një bilanc. Nuk foli për dështimet. Ai foli domethënë ai lat kuptoi sikur njerëzit nuk e kishin kuptuar atë. Domethënë dhe mund të rikthehet në një moment dytë kur ta kuptojnë. Dhe në fakt, edhe pas hikjes së tij me procedurë, një procedurë e cila sërish nuk ka zgjedhjen në bazë apo një forum të gjerë për të vendosur, dhe agencia me ty tani u vendos që Enkelit Alibeaj, po themi, cili mbulon disa pozicione, është në mosgaboj kryetari i grupit parlamentar, është drejtues qarku për Fierin dhe për Shkodrën. Është kryetari për DS Vlorës, është në sot është një kryetari komanduar, po themi. Po, është kryetari komanduar partie. Partisë Demokratike. Po, falësh atë shtoj edhe diçka Sonila. Po. Unë kam thënë më parë, deri në zgjedhjet lokale, të paktën, atë parti duhet ta drejtojë Sali Berisha, kështu siç ka thënë nisur. Siç është, ky është mendimi yt, pra që duhet të jetë Sali Berisha. Ndërkohë, Genc da them më vonë pse. Genc më dëgjon? Po, po, dëgjoj. Ikja e dieshme e Bashës dhe qoftë rezoluta, qoftë mënyra se si u menaxhua, komandimi i Enkelit Alibeajt. Sot deklarata të vakta, madje jemi që jemi, unë them të dëgjojmë pak edhe se çfarë ka deklaruar sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Gazbardi sot. Gazbardi, po. Sot e ka bërë deklaratën, e ndjekim pak. Po.
partia bashkohet ku secili prej nesh, edhe antarëve të pezulluar grupi parlamentar, ka përcejmë vetën dhe mendojnë interesin e Partisë Demokratike dhe interesin e demokratëve. Faleminderit. Se nuk kemë ndonjë këshillim kombëtar. Faleminderit. Pra, foli sërish për të pezulluarit dhe jo për të përjashtuarit. Gazmend Bardhi, Genci, çfarë është ky momentum, dorëheqje e Bashës që hap rrugën vërtet bashkimit, apo një truk si shmëton pjesa tjetër e analizës dhe vëzhguesve për të siguruar ripozicionimin e Luzim Bashës brenda kësaj force politike? Është një nën eveniment, Sonila. Nuk duhet komentohet fare, unë si kuptoj. Të kam thënë kur i folur Bashë. Po. E shoh shumë të heshtur Berishën, që prej 6 marsit. Kë partiz duhet të marrë fare parasysh se çfarë ndodh te kampi përballë. Ka fituar zgjedhjet, unë nuk e kuptoj pse nuk po mbrihen, siç e bën në Tetinar, të marrin atë parti me të butë pa të butë. Ka një mbledhje aktuale, mandi më intereso pak të lutem edhe për gazetarë që mund të lidhemi, sepse ka një mbledhje. Ukraina ka një mision sot. Ukraina ka një mision sot që rezistoj Rusis. Të përdo Rusia, kanxarët, hanxarët, këto në pion, ata ka një mision. Brisha ka një mision, unë nuk e kuptoj. Ato pame që të reguat një së 2 mars të para 3 viteve, ku kam qenë dhe i parnishëm, janë po aq aktuale dhe sot që të regojnë që legitimitetin ta jetë populli. Asaj kohë i adha Berishës i mbarë popullshqiptarë, tani a jep populli i Partisë Demokratike. Pik, barot që është... Pra, fitimtar Berishën e bën legitimiteti, i cili ka munguar Bashës... Ky është mesazh dhe shumë aktual. Të gjitha këto janë ekran me ty, që bën zonja Yuri Kim, se dhe është mbrapa kësaj. Pse mendojnë që është mbrapa ambasadori amerikane? Sepse, të gratë që dhe ajo dje, pikërish, për të reguar që u largua me nder Pilani, edhe për të thënë që po vinë të tjerë të mbrapa. Genci, ta lexoj pak deklaratën e zonjës Jurikime dhe për... E kemi insert? Kemi insertet e ambasadorëve. Kam përshtypjen që do kërkoj kohë. Atëherë po e lexoj për publikun. Vendimi i marrë nga Luzim Basha sot për të dorëhiqur si... E kemi? Atëherë e shohim menjëherë deklaratën e ambasadores. Ne respektojmë vendimin e Luzim Bashës. Si çdo demokraci, Shqipëria ka nevojë për një opozitë të fortë që e mban qeverinë përgjegjëse dhe nën kontroll. Presim që leadershipi i ri të luajë rol vendimtar dhe të mbështesë integrimin. Vendimi i marrë nga Luzim Basha sot për t'u dorëhequr si kryetar i Partisë Demokratike meriton respekt. Vënja interesave të partisë dhe të vendit mbi ato personale është shenjë udhëheqësisë së vërtetë. Shpresojmë që vendimi do të përcaktoj rrugën që Partia Demokratike të ecë përpara drejt së ardhmes, do të forcoj marrëdhënien e veçantë të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara, do të përforcoj mbështetjen për reformat dhe përpjekjet e tjera për qëllimin e Shqipërisë për t'u bashkuar Bashkimit Evropian dhe do të ritheksoj parimet dhe idealet demokratike mbi të cilat u themelua. Respekt për vendimin e kryetarit Basha për t'u larguar nga posti dhe për kontributin e tij në konsolidimin e demokracisë shqiptare në krye të partisë. Tani po hapet një fazë re. Shpresa është që Partia Demokratike të jetë në gjendje të kapërcej vështirësitë aktuale, të gjejë një shtysë të re unitare dhe të zgjedhë një leadership të ri përmes një procesi sa më transparent, demokratik dhe gjithëpërfshirës. Një demokraci e fortë ka nevojë për opozitë të fortë. Respektojmë vendimin e Luzim Bashës për t'u dërhequr si kryetar i Partisë Demokratike. Ne inkurajojmë tashmë një proces zgjedhor të brendshëm, të lirë dhe të ndershëm, që të lejoj PD-n të ecë përpara në mbështetje të së ardhmës euroatlantike të Shqipërisë. Çdo demokraci ka nevojë për një opozitë fortë, që mban përgjegjësi qeverinë dhe ofron një alternativë sa më të mirë për qytetarët. Ishte deklarata ambasadores dhe më pas reagimi ambasadorit italian dhe atij britanik. Po Genc. E humbë në fillin, kush që amerikane, kush që... Amerikania që e dyta, pra vendimi më i gjati, teksti më i gjati ishte i ambasadores amerikane. Për i pare kush ishte? I ambasadorve. I... Europian, i bashkimit Europian. Bashkimit Europian. Pra bashkimit Europian, ambasadore e Jurikim e dyta, i treti italian, i katërti britaniku. Do pësoj e që i pare ishte amerikane, sepse i pare, aty, te i pare ishte kletëshka, kur thot që leadership i ri. Dhe mirë i pare, vdikë mbreti, rofë mbreti, vdikë Basha, rofëshin ta që... Pse e konsideron që pas kësaj historie vion tjetë ambasadori amerikane? Pas sepse pikërisht Luzim Basha për të kreo një mision,
si puna se raketës që ka tre shkallë, tre kate, kati i parë që bashta, e kryo misionin kamikaz, u largua, tani është kati i dytë që janë ta bardrat dhe salianë dhe gjithë limit tyre kjo është që të mbahet larg Sali Berisha dhe që gjithmonë asnjëherë mos të hudet kundër ambasadës amerikane, që ai person të mos vinë më në KPD-s. Ky është debati aktual sot. Të tjerat janë komplet. Ka ulur tona sipas 6 marsit, I ka ulur pak tona, sigurisht pse është e humbur. S'mund ta bëj ndryshe, por ama vazhdojmë pikërisht me këto makinacione. Pra ti mendon që dorëheqja e Bashës lë tashmë përballë gjithsesi ambasadoren amerikane me zhvillimet në PD duke përfshirë këtu edhe çështjen e non grata së Berishës. Pra si thua, sepse ka edhe një pjesë analizës që beson që kjo dorëheqje e Lulzim Bashës është bërë për të hequr le të themi alibin e mbrojtjes le të themi të foltores në këtë rast dhe të vendoset Berisha sërish përball ambasadës apo përball amerikanëve. Po Merobazi, thotë në historinë e tij Merobazi. Një grup analistësh dhe rrotulli, po, e thon këtë gjë. Po, skrat, po tym edhe një herë, prandaj po them, po hym në shkollën e analizash, harroj fillimi kryesor. Mhm. Qëllimi kryesor ishte treguar Escobarit. Po. I bëri sfidë Berishës, i the Berishës mos e merr me dhunë, merre me zgjedhje? A kupton? Po, e mori me zgjedhje. Sot jemi data 22 mars. Janë mbaruar zgjedhjet në 6 mars, çfarë pret Berishën? Sa më shumë pret koha ai, sa më shumë kalon koha, aq më shumë ai instalon pikërisht këtë imazhi që është i dobët. Sa ti do të kishe pritur pra, ti shumë neve sot komentojmë, njerëz që s'kan nevojë të komentojnë. Ka një datë PD-ja që është ka një datë grupi i rithemelimit që është 30 prilli, kur kanë vendosur të bëjnë të gjithë hapat. Domethënë kur ti thua që të ndërmarrin një akt, ti mendon që marrja e Selis është akti që e sublimon vijimin e gjës? Pse shikon më të dobët? Pra, si në të ribën prap 8 janarin. Po prapë. Si kuptoj kuzhallimin? Po, dakord, pra dakord. Tani më shumë se kur. 30 prilli është data e vendosur. Po, 30 prilli është data e vendosur e atij kongresi që nuk u bën në 22 mars, në 30 prill. Është gabim i madh. A bëj çfarë doje? Për mua është gabim i madh. Dhe prandaj kur ju drejtua Rama protestuese kundra ngritjes së çmimeve, kur i thoshë jeni turp, ai kujtoi. Po. Qëllimi ishte Berisha. Qëllimi ishte shikoni se po të ngrit ju Turp që bëni, që në kone rësës në krajit, që oni për shmimet. Pa, pikrisht, bjeri pragu dhe gjedera, që mos guzoj Berisha po ashtu, të ngrijet dhe aji, të meret me parti, me dhunë, në kohë që planeti ka halë tjera. Ky është mesazhi i Ramës. Të një mendoj se Berisha arë një kus. Mendoj se Berisha, mendoj se zonja Juri Kim, të po të hapë mrapa, të hytën me të negociat, fitove, Ave Cezar, keqë për ta që humbën, edhe hymë bashkë negociatë, të pas e Berisha, unë këtu dyshe ke Berisha, Berisha u dyshe këtë të pasin gjithë ke aji, që aji shpres, që, si thuash, beteja e vërtet e Berishës nuk është leadershipi për dësë, a e se kështë menduar, a ishte rahat, ishte në kone ti, e të tje bëri, qëllimi i jetës ti që i ka vetur si jetë, është të heqi këtë njollë që ka në biografi në Fojza, kjo non grata. Okej, okay, kjo është kënd... Po, për mua kjo është analiza ime, për mua është gati të... Se duat të dëgjoj pak dhe këndvështrimin e Brisit, se duat të shoh të gjithë këndvështrimet. Edhe këtu ai këtu mendoj ai që bën një gabim shumë të madh, nuk negocohet me këta njerëz. Ai ka sot ka gurin dhe anë, ka fuqin, ka zgjedhjet, ka meritë popullin blu, popullin demokrat, të shkoj sa më shpejt në parti të marë qelca dhe t'i japun këtë lloj cirku, këtë lloj karnavali që po bllokon ekranet që prej dy ditësh. Ky është sugjerimi. E qartë, Brisi. Po. Dëgjoj dhe besoj analizën. Pra i pyeta të gjithë të ftuarit për këtë akt. Genci e hapi pak më tej. Genci kërkon edhe një akt më të avancuar. Tashmë Berisha duhet marrë në duar frenat, ka fituar legitimitetin, ka garantuar fitoren, arriti qëllimin kryesor, tashmë duhet marrë partia të ecet përpara dhe nuk duhet diskutuar. Lulzim Basha dhe ajo çka i përfaqëson është një kapitull i mbyllur. Dhe më thënë, unë parim jam shumë dakord me Gencin. Po. Por mendoj që Berisha është në një pozicion më komod sot mbas 6 marsit. Dhe më thënë, qofë se para 6 marsit gjitha mënconim, aludonim, kush e ka bazën, kush ka partin, kush ka vullën, e tjere, sot Berisha është shumë qëtë, është fitues.
ka treguar që ka mbi 70% të bazës partisë me vete, dhe mendoj, me gjithë të tallavan e madhe edhe të ambasadorëve të caktuar, mendoj që Berisha në këtë moment do të tregojë shumë, do të tregojë shumë i matur dhe shumë i qetë. Çdo veprim i nxituar, ndoshta edhe një vajtje, unë do ta doja kurrë më një vajtje si në 8 janar në selit PD-s. Nuk, për mua nuk është e nevojshme. Besoj ata që janë sot mbyllur atje brenda nuk do të qëndrojnë dhe shumë gjatë. Tashmë janë një pjesë e dështuar politikisht e mund, jo vetëm PD, po ata janë disa njerëz dështuar politikisht dhe ky është mendimi im personal. Dhe mendoj që Berisha do të veprojë me shumë qetësi. Domethënë i ka të gjitha, jam dakord me Gencin këtu, i ka të gjitha, ka dhe bazën, ka dhe gurin dhe arën, i ka të gjitha në dorë, ka ata ambasador të cilët ngecën ato veprimet atë çka bën. Në finalen Shqipëri do të mbizotërojë demokracia, edhe pse jemi në rilindje të demokracisë. Jemi gati komunizëm, po i themi rilindje. Kështu që duhet të mbijetoj më fortin kuptimin, duhet mbijetoj ai në këtë lloj situate, duhet mbijetoj ai që ka bazën dhe ka votat. Se pastaj e do apo se do një shtet, apo e do apo se do një ambasador, e do apo se do një lob, unë mendoj që me individ tipit lobeve si Brava, apo si Lalieri, apo si dhe shumë të tjerë, Shqipëria do ishte keq më keq. Që që shkoj që ne të vendosim vetë, shqiptarët folën, vendosën, për mua Berisha, dhe jo vetëm Berisha, se ne themi Berisha, por një grupi të ri themelinë, sepse ka njerëz shumë të respektuar, ka dhe djemë të ri, dhe emra të rinj, dhe emra goxhat vlerësuar, dhe emra që mendoj që do i sjellin diçka të mirë këtë vendi. Në opinion dhe me çfarë shohim sot, shpresojmë që edhe brezi i ri këtu tek brezi i ri se po lexoja sot brisi kishte dalë një njoftim i forumit rinor të Partisë Demokratike për të shënuar 30 vjetorin e fitores së parë të Partisë Demokratike në trinjtë e FRPD-s. Kemi kënaqësinë të bëjmë të njohur nismën tonë FRPD Talks, që synon hapjen e partisë në kontributeve të reja dhe institucionalizimin e debatit brendshëm si vetëm në formë demokratizimit të PD-s. Janë bashkuar në këtë nismë të rinjtë republikan amerikan, delegacioni i cilëve kryesohet nga Rick Lafery, kryetari i Young Republican National Federation. Pra ka një tentativë për të filluar me hapa konkret. Të them diçka, ideja është kjo që unë nuk jam po tipiku i njeriu që mendoj brenda kornizës, që do të thotë. Qofse ne ndrojmë statute, është debat që kemi bërë tjetër, ndrojmë statute, bëjmë sikure, bëjmë statute liberale, në finale është po individi ai që zbaton. Dhe ideja është okay, sot po vin këta të rinjt republikan, të mendohet të hapa partia, por ajo çka do ishte e mira që këto parti të hapeshin realisht. Të gjitha partitë pa përjashtim. Në fakt, kur më thua të gjitha partitë, se duhet vendos pak në çfarë lloj luksi, në thonjë se është vendosur sot Partia Socialiste, ku sekretari i përgjithshëm i saj, zoti Damian Gjiknuri, i lejonte vetes të bënte një koment lidhur me dorëheqjen e Lulzim Bashës. Ja se si e komenton ai, e ndjekim? Si dorëheqja e Lulzim Bashës është në dukje akti par fisnik i një humsi kronik, do ta quaja, që duhet ta kishte bërë me kohë. Megjithatë, ne si Parti Socialiste nuk është se kemi vëmendjen se çfarë po zhvillohet në Partinë Demokratike, por njëkohësisht unë kam thënë edhe më parë që Partia Demokratike apo opozita shqiptare ka hyrë në një cikël të vështirë, shkërmoqje me shumë flukse. Për disa njerëz akti i dorëheqjes mund të duket si fillimi i fundit të këtij procesi, por mund të jetë dhe fundi i fillimit të shkërmoqjes, këtë do ta shohim. Shqetësimi që ndron faktin Sokol kur dëgjon se çfarë thot sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, i bashkangjitet dhe një analizë e shkurtër që i ka bërë Neritan Sejamini, do ta kemi shëlexuar mandat apo? Po, është lexuar. E ndjekim pak Sejaminin se lidhur me këtë frika më e madhe që ndron pikërisht në zgjedhjet më të afërta. E ndjekim pak, është 7-a apo 6-a? Me vendimin për të mos e zgjedhur kryetarin e ri deri pas zgjedhjeve të ardhshme lokale, maj apo qershor 2023, Partia Demokratike formale ka vendosur t'i dorëzojë përsëri pushtetin lokal Edi Ramës në vitin 2023. Hileja e këtij vendimi është ai që dëshiron të zgjidhet kryetari i PD-s, nuk do që të mbaj përgjegjësi për zgjedhjet e ardhshme lokale, prandaj do që ta shtyjë zgjedhjen e tij deri pas këtyre zgjedhjeve. Ky është shqetësimi, Kol. Prandaj ndoshta edhe Genci ngutet kur thotë Berisha duhet lëviz, sepse është kjo frikë e parë. Në pamjet parë duket sikur koha punon për Berishën ose për të themi komisionin e rithemelimit, në fakt nuk është kështu dhe
kuptohen shenjat vogla të, të kësaj të vërtete, ka disa elementë, së pari gjitha deklaratat e ambasadorëve, se themi pjesa e trupit diplomatik, që një farë mënyrë është rështuar haptas pro Zotit Basha edhe kundër Zotit Berisha në këtë përballje. Po të shikosh, për te gjuhës së drunjtë, një fjalë që përsëritet e gjithë është ajo respekt për dorëheqjen, respekt. Çfarë, do të thotë, shija që ngelet është një përpjekje për ta veshur me normalitet. Po. Një gjë, do të thënë, një situatë tërësisht anormale. Duhet sikur po ndodh një proces normal demokratik në një vend me demokraci normale, dorëheqja dikujt që ka humbur zgjedhjet edhe si çdo parti tjetër moderne europiane e dorëheqjen. Ndërkohë që në Shqipëri situata është anormale, në Shqipëri nuk ka opozitë, e majtë është e papërfaqësuar, pushteti është një parti neoliberale djathajdute totalisht, opozita është e goditur, e shpartalluar totalisht, pra nuk ka normalitet këtu. Situata këtu është emergjente. Këtu është situatë ulërice, këtu duhen vënë sirenat. Dhe sigurisht edhe Zoti Gjiknuri, edhe gjithë tjerët e kanë kuptuar këtë. Këtu duhet krijohet mirazhi i demokracisë dhe i normalitetit, sepse përfituesi në fund është vazhdimësia e kësaj qeverie. Qartë, një pluralizëm artificial. Një pluralizëm, një fasad pluralizmi, një fasad demokracie, një fasad, të themi, qeveria që punon për njerëzit, për qytetarët. Që po kënaqen ambasadorët, mos e duket. Dhe që me sa duket, ajo që intereson të huajve, miqve të Shqipërisë ose jo, është status quo-ja, është paqja sociale dhe biznesi ashtu si zakonisht. Paqja sociale, të jemi pak kujdesshëm se ai intereson se dia ka më paqje, a do të ketë më paqje sociale? A intereson kjo shqiptarëve apo jo, këtë nuk e dim. Ndërkohë, Partia Demokratike është përpara një dileme shumë të madhe. Edhe vetë Zoti Berisha. Zoti Berisha ka një problem. Zoti Berisha e ka treguar vazhdimisht gjatë historisë së tij që është dikush që rikuperon nga humbjet pa imagjinueshme. Nuk dihej që ai do dilte pas 97-s, do rikthehej ai u rikuperon. Dhe kjo e bën atë të lezueshëm, e bën kuptueshëm, e bën të pritshme që ai do rikuperoj dhe duke bërë të tillë i bën edhe të përgatitur ata që duan ta pamundsojnë këtë. Do të thënë janë e din ata që ai do e ka mundsinë të kthehet pavarësisht moshës, biologjisë, gjithçka e tjetër dhe për këtë arsye ata vinë me partitur të gatshme dhe duket sikur kjo që po ndodh sot ditë nga dorëheqja e Zotit Basha, këto deklarata zvarrice jo po ta shtyjnë deri pas deri afër zgjedhjeve, janë si dhe thënë një loj partiture hipoteza që ka hedhur se janë pikërisht, pikërisht në zbutjen e një, dhe thëmë, një zemërimi genuin, që është në qonë se Zoti Berisha kthehet, kthehet me vrullin e urgjencës, diku që shikon situata është... Kështë rasti më i mirë, ndërkohë që se janë në shkamë të tëtë, po garanton fitoren e Ramës, fitoren e mundshme 2023 të Ramës. Absolutisht ato të shkosh pa kryetar, të shkosh pa kryetar në zgjedhje lokale, detyrimisht dhe më dhëni ke falë bashkitë të Ramës. Genci, shiko, po të kemi parasysh janë disa grupime, do me thënë, sot ne kemi një grupim shumice në këtë antarësie dhe brënda Partisë Demokratike të simpatizantëve që janë pran idesë së Zotit Berisha për Partinë Demokratike të shmë e tutje, është një pjesë shumë e vogël që janë ende krah Zotit Basha dhe më shumë janë kryetar degësh cilët nuk kanë dhe përfaqësi në parlament, po është dhe një grup deputetësh të cilët janë ende të paqartë. Për shembull dëgjonim Salianin, megjithëse ai foli për një truk të Bashës për largimin, një grup deputetësh cilët janë paqartë, duket sikur notojnë në këto ujrat të iki Basha, por të iki edhe Berisha. Tani si zhbohet kjo gjë dhe si mund ta zhbojë dot Berisha, sepse ka rrezik që me hyrjen në atë formë që e kërkon ti, përsëri partia mbetet e përçarë dhe çështja është a bëhet dot alternative edhe për zgjedhjet e 2023-shit. Sot ishte fatkeqësi më pas të humbte PD-ja edhe në këtë riorganizim sërish në zgjedhjet e ardhshme. Ndodhi që brëm u ndodha pa përballë në intervistë në një emision me Salianin. Po. Monopolizova pak emisioni, se pikërisht merrin derë. Problemi thash, nuk është i largua Basha. Problemi se ka një problem ideologjik. Ju nuk e keni pranuar kur, të jeni një parti anti-amerikane bashkë me Sali Berishën. Po apo jo? Do me thëmë, sot, nëse këtë parti e me Berisha, ju sot duhet të jemi një dorëgjim nga partia. Aty unë do pakeqe. E tha unë, ja, do dhe që tha nga funksionet e mija atyra tjera, po thash, nuk e s'ku të jetoni një parti, në kjo është polinë sot i Partisë Demokratike, sepse ke një grup, do të bëhet, si thuash, ndarja e partisë, jo, je apo si dakord me Bashën, po je apo si dakord me Berishën, kjo është... Sigurisht. Ku ndahet partia. Dhe sot debati për fokalizohet në mënyrë të gabuar. Nuk ka si problem Salian të thotë që unë kam një parti, ku është Sali Berisha. Të lagohet.
Nuk ka si problem krijoj parti vetë. Dhimas që krijoi, patos që krijoi. Po jo kështu është bërë një situash një lloj konfuzioni. Pas ideologjik të partit tu do ai gjë. Mhm. Unë nuk i kritikoj socialianët të tjerëve të jenë të qëndrojnë ide styre, ndosë i ka thënë para sa kohësh, gjëse i ka pro Amerika, shkon në Amerikë, pra që të tjerë, zgjidhën në Amerikë. Në Shqipëri, duhet të veprosh si shqiptar, edhe të zbatosh ligjet e Shqipërisë, që kur demokracia fiton, ajo është ajo që punon. Sot amerikanët nuk po respektojnë në Shqipëri demokracinë, sepse e shpallin një person fajtor, pa qenë gjykuar. Ky nuk është parim demokratik. Sa mund të mbaj kjo ideja e, meqense zoti Basha u largua, të njëjtën gjë duhet bërit dhe zoti Berisha, meqense nuk e dim nga se duhet largohet, por ideja ndoshta është për të mos e drejtuar këtë forcë politike të paktën drejt zgjedhjeve të ardhshme lokale. Sa mund të mbaj kjo tezë për ata që duan zotin Berisha larg, po sa mund të lodh kjo tezë dhe për ata që duan zotin Berisha brenda? Kush para që humbsi të diktoj? Këtë se kuptojmë, këtë lloj mekanike ku ka po hyn Sali Berisha kok e këmbë, do dalë sa më shpejt. Berisha sot ka noset rreziku i një, sa them shqip atë shprehen, një bajdizimi, të bësi Bajdeni, një rip i qullë. A i që e bëtë e Berishën të veçantë, i që pikërisht karizmi ti, forca e ti, vrulli ti, që për 6 marsit nuk e dëgjojmë më Berishën, nuk shikohet më Berisha. Sepse ndoshta punohet për bashkimin, sepse ndoshta negocohet për bashkimin. Po punon Berisha, Berisha u qëllu u treguan ai, mendoj, se Amerikanët, duke parë që e humbën, do të negocionin me Berishën, heqjen e non gratës dhe nuk e kritikoj të, është thjesht ide ime, të mendoj ai. Dhe ju fitova, shikoni, unë fitova, unë jam po Amerikanë, më lini mua të apartim, më heqin e të non gratë, heqin të prerën të shkërë Qipëris, dhe më për Amerikanë se mësë keni ku gjeni. Nuk besoj që Berisha është kënë vetë me një plan, në? Sigurisht Berisha mund të dëshiroj më të lartë, po ka plan edhe për rastin tjetër. Më thëmë, konkretisht, në pikën ku ne jemi, unë jam shumë dakord me ty që nuk ja vlen për të folur sërisht, zoti Lulzim Basha është një njeri i dorëhequr, madje i dorëhequr prej shkarkimit, sepse ishte edhe i shkarkuar nga një. Gjykata nuk ka folur ende, sepse ka dhe një absurd tjetër më të madh në gjithë histori. Pra gjykata ende nuk e thot sajën, megjithëse jemi në një proces krejtësisht legjitim. Është vendosur një datë e 30 prillit. Aktiviteti vijon në një mënyrë ose në një tjetër, nuk e di nëse marrja fizike e Selis është akti që ti mendon që do të bënte ndryshimin. Këtë nuk di të datë. Sepse kjo lidhet me tre, ju e dhat shkakun përse unë dua që ta vizitohen. Sepse pikërisht nga që gjykata ende nuk është prononcuar, sot Berisha në mënyrë fare legale mund të hyjë në parti. Pse partia i takon ka më shumë grupit të bashkë se ti apo jo? Po, sepse nuk ka një vendim që është për. Qëse ju ka një vendim, aty Berisha do të jetë. Jeni ishte proceduralisht. E dyta, arsyeja e dytë që ja pun është që mbase pikërisht ky grup nga Trestar. E Juri Kim në krye. Mbase kanë në plan që këtu e 30 prill ka vën spaku, ka arrestoj Berishën. Gjithçka pritet. Së është dëgjuar shpesh që këtë ka përpozë të i tush një pëtë si bonbone. Në 19 maj mbushet viti i kësaj teze, do me thëmë. Të i jepte si bonbone Basha, ndjekës vetë ti. Po, Brisi, Genci, ja vetëm një moment. Brisha do arrestohet, prandaj, Brisha ka urgjentisht nevoj të veproj sa më shpet të mërë partinë. Ka dhe i vendim, është procedural. Ja, një moment, Manti do të diskutoj se Brisi do më largohet. Genci, vetëm një moment se do më largohet Brisi dhe duat i marë komentin. Po, Bris, për mua situata është ndryshe në fakt, kjo nuk ka të bëjë fare me Berishën, mendoj unë. Kjo ka të bëjë gjithë loja dhe ai që del aty zoti Gjiknuri që në fakt duhet ishte atje ke Lefter Koka dhe ai me ato që ka firmos për incinerator dhe del bën teori. Por që këta janë në një deal aq të hapur dhe Lulzim Basha tashmë është thjesht një karrige, të thjesht një këmb që mban karrigen e Edi Ramës. Dhe gjithë kjo tallavaja e madhe që bëhet, që ka 2 ditë, vazhdojmë lodhemi ne, do lodhemi akoma, o bo Luli, o bo PD, o bo bo Engle Dalibeaj. Po heq vëmendjen nga problema aq të mëdha, sepse ma beso Berisha do ta gjej rrugën e tij dhe rrugën e PD-s shumë shpejt. Këta do mundohen jo, do shohësh Sonila që do ngjelet vetëm Engle Dina godin, se edhe Luli do ikë.
se Lulis po disi bëj way out për vete. Enkelit tani ka shumë detyra, jam e bindur që mund të mbajë të tjera, sepse është njeriu me më shumë ngarkesë postesh në zhvendim. Nuk ka për të marr Basha asnjë post, nuk ka për të marr Basha asnjë deal. Basha e di shumë mirë këtë gjë, ne kam thënë para një muaji dhe para dy javësh bashkë kemi diskutuar, Basha është për burg. Dhe kthi duhet një lloj mburoje, por gjithë kjo historia dhe gjithë kjo gjithë që po bëjmë ne po merremi tani holli ky idiot i quhet Lulzim Basha i gurtë, ne po i rendim gurit. Jo, nuk i rend gurit fare on. Lulzim Basha ka marru punë. Mos vëllëm të këndojmë në një këngë tash, e kupton? Ndërkohë Berisha sipas te rrugën e gjen lehtësisht, pra për të vijuar atë që ka nisur. Berisha në 20 prill do bëj konventën, kongresin që disi e quan PD-ja, do vazhdoj punën. Demokratët do rendin se tashmë din kush është fituesi, deputetët do shkojnë aty ku duhet shkojnë. Lulzim Bashës po i ngeli gazi me Engelejdën, mirë kanë, të bëjnë çfarë të duan, problemi që ndron, që ne nuk flasim më për inceneratorët. Nuk flasim më. Ne nuk flasim për kastratën. Nuk po flasim më as për çmimet. E Sonila kemi një hall akoma më të madh, quhet Kaskada jon, që prodhon energji ti e di që në këto niveli që ka rënui. Për post të nivelit ujit, ka shumë lum. Dhe ky lum i tashmë, po shkatron turbinat. Po, jam dhe do i duhet gjitha historie 8 muaj, mirë mbushja. Po do i duhet nja 8 muaj që të pastrojnë veten ato turbina. Dhe ne do jemi në kolaps shmime, është kolaps energjie, kolaps dhe gjie. Mos dhe kur pas vitit më të mirë që ka pasur Shqipëria hidroenergjitik, sepse prodhimi... Më ka informacion, Sonila, nuk e di sa është vërtet. Ne po u lumtojmë. Shpresoj shumë mos tjetë i vërtet, thonë që është bërë një procedur për të dhënë furnizuesi universal, e që fëshë uja që i thonë, se është e shëndarë, që është transmetimi, po? Edhe pjesa tjetër që janë shpërndarja të abonentët, po? thonë që kanë bërë procedur për të dhënë në koncesion. Cilin? Fjallët janë cilin? Të ka marë... Cilin nga digët? Fëshë unë. Okej. Okay. Mm-hmm. Shpresoj shumë, ne po u lumtojmë, shpresoj shumë mos tjetë e vërtet, sepse i bie që gjithë pjesën fitim prusë dhe qa ka osheja sot, ta japin me koncesion. Dhe ta japin dhe Shqiprinë, kështu si që kanë, ta marin, ta japin se dhe kjo kanë betur. I një djemër është që ka marrë... Burime të personë natyrore, burime që janë qështje sigurisë komtare, nafta praktikisht industrinë e saj ka të koncesionuar. Ka shkun në shumë kolegë bilesë, nuk e di në qëfë se kësyri e keni të mundur, të telefononi ministren, telefononi atë qëllën, të telefononi këtë do të osheja, për të bërgë, për këtë lloj konfirmimi. Se Sokoli më ndërrin thotë ky është sistemi që kemi zgjedhur. Në fakt ky është sistemi që kemi zgjedhur. Rama, 22 mars 92 u zgjodh ky sistemi kapitalist. Tregu, s'do ketë shteti, s'do ta administroj, s'do bëj gjë gjë shteti. Nëse Rama është sistemi kapitalist, nëse shet, nëse e shet me nuk po i vë çmimet Rama se ka një iluzion, çmimet po i vë një grup oligarkësh. Rama thjesht po legalizon atyre kërkesën e tyre, ata thonë ne duam fitojm kaq, ta shesim këtë çmim. Si janë tregu? Kush janë ata? Janë shteti janë ata? Karteli. Po shteti si janë, publiku si janë? Pas tregu si janë. Ata janë tregu, gjithçka që nuk është shteti. Tregu ka konkurrencë. Tregu ka konkurrencë. Është shteti, është tregu nuk e lë. Tregu i formuar, është tregu i monopolizuar, është tregu e quajtur mangë të paligjshëm monopoli. Brisi, Brisi ne kemi ekspertë të këtyre çështje. Brisi. Ai shteti nuk është, është tregu. Po s'është as treg, më jo, ç'a tregu po flasim, ata i bëjnë kërkesë. O koli, është bëjë koli. Ai është jo shteti. Ai është jo shteti. Pastaj ju quani gjeni emra të tjerë, po shteti nuk ka. Ai ka shtrajë sistemi më vonë. Është ka ndërtuar. Ai është ministri i financave që thotë çmimi i vajit, vajti 4100 lekë nga tregu. Kur nuk e di ndonjë biznesmen që del vetë nga tregu, kur të tjerët e shesin 2700, del një idiot që thotë shes 4100 dhe tumbas tregun. Dhe shesin gjithë. Kaq, është monopoli, kaq, monopoli, ska, është monopoli, shteti, monopoli. Shteti, që kemi ne, qeveria, është thjesht shërbyese e interesat e babzisë këtyre. E u rregullon letrat atyre që fitojnë me letra, vjedhin me letra. Po brisi? Lutem, nuk është debat, koli lutem ma dëgjoj deri në fund. Mirë, mirë, dakord. E bëjmë herë tjetër, s'është për sot, po gjithsesi. Jo, është edhe për sot. Është edhe për sot se kjo është ky harxhim i kohës që ne bëjmë për Lulzim Bashën, Lëviz Berisha apo jo, ti sot nuk e opozitës në parlament, ë? Ktu është çështja. Sot ke defaktorizimin e opozitës, pra ne defaktorizimin total dhe për këtë arsye. Opozita jon, e thënë opozita që ne kemi nga ana ekonomike, nga pikpamja ekonomike, edhe ajo mendon që ne para 30 vjetësh e zgjodhëm këtë sistem.
nuk mendon ajo që duhet të jetë shteti ndërhyrës. Duhet të jetë shteti, mos jetë shteti shërbyes i oligarkëve, por jetë shteti. Jo, ja u vë dy aktë në shtetin ndërhyrës, mund ta tregosh kreditin e Gjokolit. Ndërhyrës, kujdestar i interesave. Tregosh kreditin tjetër që pa fuqishëm, sa ta kanë fuqishëm situatën monopole, që janë paligjshëm. Po po. Se ja vëmë sistemin. Po pa tregu, lëre pa kujdes të shtetit, edhe krijon monopol. Lëre pa shtetin. Ka autoritet mbikëqyrje financiare, si shteti mos ngatro pa shtetin në shtetin. Jo, e pra, korruptuar, po s'është pra atë. Qoftë është korruptuar, nuk është. Korrupton tregu. Monopol është me ligjë ndaluar kolektiv. Individi korrupton. Ka pa sistemin. Edhe shteti korrupton. Brisi po. Po brisi. Lutem, besoj i kërkoj Kolit vetëm 2 minuta sa do largohem. Pastaj do jeni të lirë të diskutoni. Ideja është kjo. Nuk është treg ky. Nuk është politik kjo, nuk është kjo ajo që kërkon opozita, kjo është një skemë ngritur nga ky zotëria që quhet Edi Rama, dhe është shumë e thjeshtë. Kanë nxjerrë dhe këta që i mban peng, njëri me një letër ke inceneratorit i Elbasanit, tjetër me një letër te inceneratorit i Tiranës, tjetër me një letër në vend tjetër, tjetër me ca grupe kriminale, tjerë i mban peng ky zotëria dhe i ka si papic. Dhe kjo është gjithë historia, dhe çfarë ndodh? Kanë ngrit tani do të merrej me Angelita Libeaj, ne që mua më duhet një humbje e madhe kohë si Luli, si Angeliti, si në i tjetër. Që qëndron atë. Të lutem ta marrë, të lutem pikë të lartë. Po merrem në parlament, obris. Sa merrem në për shefit, obrisi. Jo, ta ideja është kjo. Ideja është kjo që ne besoj duhet ta heqim fokusin fare nga këta. Ma besoni se Sali Berisha do ta gjej rrugën shumë shpejt dhe Partia Demokratike do ta gjej rrugën shumë shpejt. Po, kush do ta bëj opozitën, Bris? Sepse për shembull dhe protesta që u bë, u shua, për momentin nuk kemi informacion çfarë do të ndodhi. Opozita tjetër është e përfshirë në këtë gjë. Në parlament opozita pra Lulzim Bashës i ka bashkuar votat me Edi Ramën për të mbajtur këtë lloj sistemi të kapur. Mendoj që Sona mendoj që po protesta e bëri më të mirën e mundshme të vetën. Pse? Sepse dhe politika u sulmua shumë nga organizatore, më the, thash u ta diun se çfarë. Dhe u pa dhe mua merri dhe turp në fund fare kur i shikoja që zgjeshin kush të kapte mikrofonin. Protestat nuk janë atë ty për ata njerëz që mund të kenë dhe dëshira politike, jam shumë dakord, janë shumë të mirëpritur gjithë të marrin pjesë, por nuk bëhet opozita me mikrofonin ke protesta kur ke mundësi, po opozita bëhet siç po bëjmë ne që kemi vite e vite me kosto përsipër që marrim dhe dalim me fakte. Dhe ajo që u kuptua nga ajo protest, që lexova dhe shumë shkrime më pas, dhe Aranita Brajnë dhe të tjerë, protestat kudo kanë drejtim politik. Kjo historia në Shqipëri që nuk i duan politikanët ne, sepse me thënë drejtën edhe ata që ishin atje nuk janë më të mirë se unë, dhe unë nuk dola në protest, nuk dola në protest, flas për organizatorët, nuk janë më të mirë se unë, as se ty Sonila, as se në një tjetër, dhe unë nuk dola në protest për të mos bërë pis gjatë protestën, se e kishëm organizuar ne, dhe e lam për mua protesta e bërit vetëm. Unë jam shpresë plot, por them që duhet ngrem zërin incinerator, energji, çmime, naft, kemi fakte dhe punë shumë për të bërë dhe ishte shumë kënaqësi. Prisi të falenderoj në cilësinë e kryetares LSI-s për Tiranën, natyrisht do të rithesh në këtë studio edhe në kapacitetin tjetër të ish drejtoresës së tatimeve, njohse shumë mirë çështjeve ekonomike financiare. Genci, kthejmë vetëm një moment tek Genci. Po. Genci më dëgjon? I po dije, po. Pyetja është që nga ky moment e tutje kush do bëj opozitën në vend. Madje do doja të dëgjonin pak edhe një deklaratë që ka bërë sot presidenti Ilir Meta sapo ka dalë nga Selia e kryeqyshatës Bektashiane ku ka uruar edhe Sultan Nevruzin. Por ka dhënë edhe një sinjal për politikën, e ndjekim. Pranvera është një stinë jashtëzakonshme sepse është një stinë që nuk vjen kurrë me një lule. Për kundrazi, ato janë aq të bukra, aq shumë gjyshe, aq frymëzuese. Dhe ne 22 marsin tani për 30 vitesh e kemi edhe si një festë demokracisë dhe pranvera dhe demokracia janë një sintoni të zakonshme me njëra tjetërën. Gjenc është edhe një faktor tjetër i rëndësishëm, edhe Zoti Meta i cili ka paralajmëruar dhe ai zbritjen e tij në politikë në kuadër të llojit të opozitës që i duhet sot kësaj lloj qeverisje apo këtij lloj regjimi. Çfarë do doje të shihje si opozit? Pra, kush mund të ishte opozita që mund të përballej seriozisht me këtë lloj regjimi? E flas në flet në teza apo flet me persona? Jo, flas edhe në parim, po natyrisht me persona, patjetër. Po në parim duhet rreth pa që opozita ishte në krye të protestave. Nuk i lan. Nuk i lan. Më fal? Nuk i lan. Nuk i lan. Protestuesit e donin larg partit, larg politikën. Po, ti thua mua mund të mbush si parti politike me
të tutë një protest të tënë. Spekon njëri. Dhe i para partijë demokratike dhe pikërisht me dy grupe të njëzorë, sepse para partijë demokratike dhe bërë protest edhe kundra atyre që ka zaptuar partijën edhe kundra Ramës. Nuk e pengon njëri një pozitë. Duhet diçka, në parlamentin francez, para një jave, dorë një pozita, qofta ajo ekstreme e Marine Le Penit, qoftë kjo e Sarkozista kërim shumë e djathës, dhe i kërkoj ministrit të financave të Francës, na thoni, sa ka fituar qeveria franceze, falë mritjes të qimit naftës. Një pytje e diskreton qeverin, në moment e që ti kërkom popullet të bëj përpjekje, mbilgojë, ti si qeveri, pikrish me antë lojës tarifave që merë shteti e taksëve për qindje, sa më shumë mritjet të qimit naftës të jebëtore, a një shumë pasurohet të pojza, qeveria nuk e shof në Shqipëri këtë gjë e përruga, për të politika këtë gjë. Këtë punës, që pari brisit tha për shumë në punën e fjerëzës. Po. Këtë gjë tani shtrenë, kjo pozitë duhet dalë për dalit e propozime, sepse kjo krizë në naftë e sotë është e krizë në naftë e Berishës, në vitet 2000, kur isha e në përshinë, që të rejë që kjo refileri që të prikë e bëjë privatë, që këtë të tashën. Ta që e bëjë Lëmshëria, e kujtohet, refineria naftës. Po, qartë. Duhet që kjo Berish e re sot, kjo PDR të vidhe dhe me propozime konkrete. Pra ndaj si parënë njështë, sepse ku është e ardhme, ku është, sepse kjo kjo vendosë sot Ramës, që s'ka më kuj në fjerës, do dhe Berishës, apo jo? Pa tjetër. Jemi serios. A ty ku dalohem dy partite, se njërat ka një vizion, ka një gjemërinje, ka një vizion, kur thotë të investoj hidrogen. Po, investimi deri tanishëm ka qenë për ta zhbërë opozitën e çdo lloji gjenci, dhe atë partiake, dhe atë shoqërisë civile, dhe atë. Ti nuk e merr vëmend çfarë stigmatizimi ka këtu ndaj çdo iniciative që ndërmerret. Pra nëse ka një gjë që është përbërë në Shqipëri, është opozita e çdo lloji. Dhe me atë që është. Po, skancia. Berisha ka agjendën e tij, partia e tij. Sigurisht. Mbetet edhe një herë, po ju them, un jam larg. Edhe e shoh si ai Veberi që është i ndjen më mirë ato tingut. E shok ka një kontrast të jashtëzakonshëm. Nga shtatori, që kur u shpallën grata nga jo nga Amerika, po nga Basha. Nën shtatori, po. Po, deri në mars, kishim një Berish aktiv, që nga 6 mars e shfryrë komplet. Do të shohim, Gjenci. Do të shohim se jam në fund të programit, kam maritur minutazhin. Do të shohim. Kjo është ka pratarë për ti, të dalin të dëgjojë popullit, të japin propozime, të japin shpresë, të japin tarë. Qartë. Qartë, në fakt, unë presë, ndoshta do tjetë në edicionin qëndror të lajmeve, nëse ka patur një letim informacion të dalë nga mbledhja e grupit të rithemelimit të Partisë Demokratike, deri tani nuk ka pasur, për të kuptuar dhe më të Gjenci, do t'jemi sërish të jeni një kontributor i programit, falenderoj shumë për lidhjen. Sokol, do t'flasim, do t'kemi ko, jemi vonë, nuk kemi ko për të bërë një përmbyllje, por kam përshtypjen do t'kemi rastin... Bashkojmë edhe me atë që sigurisht pritet që opozita tani ta lërë praktikisht gjithë debatin e kotë, kush do shkoj, kush do hedhi hap mrapa etjerë, dhe të tashtë probleme reale që kam vëndi. Vëndi ka nevoj për opozit, për leadership të themi, për një forcë drejtuse. Partia Demokratike nëse të dëshiron, sepse kush është moment krucial, nëse Partia Demokratike nuk do ta marrë këtë rol, o protestat shumëta, elementë rinj që dalin vazhdimisht, do ta marrë, do ta mbushin këtë hapësirë, do dalë dikush që ta zëjë vendin. Por a do jetë alternativë? Kjo është çështja. Mandi, falenderoj që ishe me ne, ndërkohë që ndroni me edicionin qendror të lajmeve Juli Krisafin dhe në orën 20:45 minuta, Madi Krastën do të jeni në Asho. Shikim të këndshëm bashkë, më pafshim.